besoj në 3-4 dekadat e fundit. Është historike, janë vjetra mira njerëz, a më shumë kush i ka numëruar, ka një entuziazëm nga një rikësek i turmës të tjetër. Gjithë që jemi pjesëmarrës jemi të jetë mësuar për këtë që ndodh, sepse kërkesat e shoqërisë janë kërkesat që nuk ardhur kohë të realizohen. Kërkohet tërheqja e kryeministit korruptuar, kërkohet fundi i sistemit partijak korruptuar, që mishërohet nga Edi Rama dhe Sali Berisha, dhe kërkohet vërtet një Shqipëri e re, një Shqipëri demokratike, një Shqipëri të ekzistë në Roma me institucionet tonë. Kërkesa që i bashkon gjithë tërheqja e Ramës. Pastaj me tërheqjen e Ramës, se kanë mbi kokë mbi çdo parti që mund të kompenzohet edhe nga populli, është aprobimi të gjitha ligjeve që kanë mundësuar shkatjen e shtetit, shkatrimin e natyrës dhe qeverisjen e pronave qytetare. Bëhet fjalë për ligjin e investime strategjike, bëhet fjalë për paketën e maleve, bëhet fjalë për ndryshimet e viteve të shkuara të ligjit për zonat e mbrojtura dhe për trashëgiminë kulturore dhe për shumë çka tjetër që ka qenë deri më sot mekanizmi institucional për të vjedhur Shqipërinë dhe qytetarët. Në teorinë politike, ky moment si shpjegohet? Është tamam revolucion demokratik dhe paqësor. Kur ka shumë njerëz dohen bashkë, të ideve nga më të ndryshme, po që i bashkon dëshira për një Shqipëri të re. I bashkon fundit të sistemit korruptuar politik